Edhe pasi majoranca pranoi propozimin e Partisë Demokratike për ngritjen e komisioneve hetimore, duket se demokratët nuk do ta braktisin bojkotin e parlamentit. Kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaron se për dy çështjet e pranuara nga kuvendi, opozita kërkon një marrëveshje me garanci ndërkombëtare. Nga Brukseli, ku merr pjesë në samitin e partive popullore evropiane, Basha ka ritheksuar se fal presionit ndërkombëtar dhe vendosmërisë së opozitës, u njoftuan nxjerrja nga sirtarët dhe vënja në rend të ditës të dy kërkesave të vjetra të opozitës për ngritjen e dy komisioneve hetimore. Në këto kushte, mund themi se reflektimi për të zbatuar ligjin dhe kushtetutën është vetëm një detyrim. Do të ishte normale të kërkojë ndjes, por çfarë garancish kemi ne se kjo situatë nuk do të përsëritet më? Çfarë garancish ka opozita se mos respektimi vendimeve të gjykatës kushtetuese, dhunimi kushtetutës dhe i ligjit nuk do të përsëritet më. Si opozit, por mendoj si shoqëri shqiptare, në vitin 2014 nuk mund pranojmë që zbatimi vendimeve të gjykatës kushtetuese, zbatimi kushtetutës, të jenë në funksion të humorit të qeverisë apo të shumicës. Prandaj kemi propozuar një marrëveshje shumicë-opozit për këto dy çështje, për shpërfillin e pa precedent të vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe për kriminalizimin e kuvendit, marrëveshje e cila domosdoshmërisht kërkon garanci ndërkombëtare. Basha Sakaq vijoi akuzat në drejtim të Edi Ramës për kriminalizim të kuvendit. Kriminalizimi i kuvendit është çështja tjetër e madhe. Dhe këtu Edi Rama vazhdon të fshihet pas gjethes fikut. Dihet botërisht që ai është përgjegjës për seleksionimin e këtyre individëve, pikërisht për precedentëve penal, se i ka sjellë në kuvend pikërisht që të bëjnë xhandarin kundër fjalës lirë, dhe ishte ai që urdhëroi skenarin e dhunës